Shqiptarët si janë pi e dashës renditemi në vendin e 90, konsumi për frym 4.4 litra. Shqiptarët nuk janë pi e dashës, ne renditemi. Në renditjen globale, vendi ynë ban vendin e 90 nga 190 shtetet mëra në shqyrtim për konsumin e alkoolit. Pra në listën e publikuar nga CIA Konsumi është disa herë më i ulët pavarësisht nga perceptimi. Konsumi vjetor për banor raportohet 4.4 litra, pasi kjo që na çon shumë larg vendeve të tjera si Shujt Kok, Letonia, Çekia e Lituania, ku norma vjetore e konsumit për frym kalon 12 litra, edhe në raport me rajonin shqiptarët, bashkë me fqinjët e Maqedonisë së Veriut, janë më pak të prirur për të pirë alkol, ndërsa pjedashësit më të mëdhenj jetojnë në Malin e Zi, bira mban peshën kryesore të konsumit ndjekur nga rakia dhe vera. Edhe statistikat zyrtare të Eurostat e rendisin Shqiprinë të parafundit në kontinent, duke lënë pas vetëm Turqin. Pijet alkolike janë më të lira në Europë, në Maqedoninë e Veriut me 81% të mesatares europiane dhe më të shtrenjtat në Suedi me 219% të mesatares europiane. Shpenzimi normal për frym për pijë alkolike në Shqipëri është 86 euro, ndërsa në Bashkimin Evropian 286 euro.